Përshëndetje. Good afternoon. My name is Luigi Soreca. I am the EU Ambassador to Albania, and I'm very pleased to see you and meet you over Facebook and Instagram. Of course, I would have loved to meet you and see you directly, but the situation that we know well does not allow us to do so. So this opportunity is for me important. I want to introduce you the interpreter, Lizena Gebrea, who will help me to speak with you in Albanian. Lizena. Mirë të gjithëve, unë quhem Luigi Soreca dhe jam ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri. Në fakt do të kisha pasur shumë kënaqësinë që të kishim biseduar për të gjitha këto çështje së bashku në mënyrë të drejtë për drejtë, por të gjithë e dimë se cila është situata që nuk po e bën këto të mundshme, ndaj është kënaqësi që unë kam mundësinë që të takohem me ju në formë virtuale, si në Facebook, ashtu edhe në Instagram. Kjo mundësi, ky shans pra është shumë i rëndësishëm për mua dhe pa humbur kohë dëshiroj që t'ju prezantoj Lisena Gjebren, e cila është përkthyesja që do të na lejojë ne që të flasim ose të bashkëbisedojmë me njëri tjetrin në gjuhën shqipe. Faleminderit. The 24th of March was a very important day for Albania, an historical day for Albania, which has brought Albania to a different status with the European Union. We are going to talk about this in a moment, and we are going also to talk about COVID-19 that is affecting us all in Albania, including ourselves. Data 24 mars është një datë dhe shumë e rëndësishme në fakt për Shqipërinë. Është një datë dhe një ditë historike e cila e ka sjellë Shqipërinë më pranë Bashkimit Evropian duke e sjellë atë në një status tjetër. Ne do të flasim sot në lidhje me këtë gjë pra që ka ndodhur, por po ashtu edhe për COVID-19, i cili na ka prekur të gjithë pra në të gjitha vendet, por që po na ndikon edhe këtu në Shqipëri. We have received many questions, and thank you very much for you all for having replied so nicely to our call. Many questions concern the opening negotiation and COVID, and I will stick to these important priorities, which are on the top of the interest of all the Albanian people who requested to speak with us. Në fakt, ne kemi pasur shumë pyetje që na i keni dërguar ju vetë, dhe për këtë dëshiroj t'ju falenderoj për aq që na keni dërguar kaq shumë pyetje të rëndësishme, të shumta dhe në numër, por edhe sa i përket rëndësisë. Dhe shumica e pyetjeve tuaja kishin të bënin me negociatat dhe me COVID-19. Ndaj dhe unë do të përqendrohem pikërisht tek këto gjëra kaq të rëndësishme, të cilat janë përparësi për të gjithë ne. Let's move to the question then, and let me first take up the question from Genti Gaba and Gergi Mia. They were both asking me what improvement has Albania made from the last October meeting in which negotiation didn't open until today. Atë më lejoni që të kaloj të pyetja e parë. Si pyetje të parë, dëshiroj që t'i përgjigjem pyetjes që na kanë bërë dhe në pyetjet përafërta, pra Genti Gaba dhe Gjergji Mima. Pyetja e tyre është: çfarë përmirësimesh ka bërë Shqipëria që nga mbledhja e fundit e Këshillit, pra mbledhja e tetorit, e deri më tash pra për çeljen e negociatave? Having Albania made the progress since last October has been critical for the member states to agree 2 days ago on opening negotiation. I would like to mention some of the achievements that in the last 6 months have been taken. First of all, the establishment of SPAC, but then the appointment of the general prosecutor, or the appointment of the High Justice Inspector, and also the launch of the procedure that will end in the next days of the director of the National Bureau Investigation, the NBA. But I have to say that very important for all European member states was the new table on electoral reform, because this has shown to every
member states the will and the intention of all political sides to sit together despite the differences and find a way forward on a very important reform for all Albanian people. Pra, më lejoni të përmend se çfarë ka qenë e rëndësishme në fakt për shtetet anëtare. Dhe e rëndësishme ka qenë, siç e kemi thënë që në tetor, që Shqipëria të bënte përparim, pra të kishte përparime dhe ecuri përpara në muajt që do të vinin. Kjo ka qenë kritike në fakt, puna që është bërë dhe që është parë nga shtetet anëtare për çeljen e negociatave. Më lejoni tani që të përmend disa prej këtyre arritjeve të 6 muajve të fundit. Së pari, ka qenë krijimi i SPAK-ut, po ashtu emërimi i prokurorit të përgjithshëm, emërimi i inspektorit të lartë të drejtësisë, po ashtu lançimi i procedurës që do të mbarojë pas pak ditëve pra të drejtorit të ri të BKH-s. Shumë e rëndësishme ama, më lejoni që të përmend për shtetet anëtare, ka qenë edhe tryeza e rrumbullakët për reformën zgjedhore. Kjo vërtet ka qenë shumë e rëndësishme për shtetet anëtare pasi u ka treguar atyre si dëshirën nga njëra anë, por edhe synimin dhe vullnetin e plot të palëve politike në Shqipëri, jo vetëm për të ulur në tryezën e rrumbullakët së bashku, por edhe për të gjetur mënyrat e duhura për të ecur përpara për këtë çështje e cila është kaq e rëndësishme për qytetarët shqiptar. The next questions come from Edward Ndoi and Bergutin. They are mainly concerning how many years, how long the negotiation will last for Albania to join the EU. Pyetjet e tjera na vijnë nga Eduard Ndoj dhe Berkutin. Pyetjet kanë të bëjnë me periudhën kohore që do duhet, pra sa kohë do t'i duhet Shqipërisë që të bëhet shtet antar i Bashkimit Evropian. It's important to tell that the process that will start very soon, it's a merit base. So the faster Albania will be able to meet the requirement that the European Union has put on the table, the faster would be and the closer would be the time for accession. The process that brings to the accession goes through the so-called negotiating framework, intergovernmental conference, and actual negotiation. And we will talk about this in a moment. Është e rëndësishme që të flasim pikërisht pra për atë që do të ndodhë në fakt që në fillim edhe së shpejti. Ky proces nuk duhet harruar, është një proces i cili bazohet tek merita, që do të thotë që sa më shpejt të ketë mundësi Shqipëria që t'i përmbush kërkesat e Bashkimit Evropian, aq më shpejt dhe aq më afër do të jetë Shqipëria drejt ose pranë asaj date të çeljes pra së negociatave të antarësimit. Ky është një proces i cili ka dhe do të ketë pra ecurinë e vet, do të ketë atë që ne kemi quajtur tashmë dhe njihet pra si kuadri negociues, do të kemi edhe një konferencë ndërqeveritare më pas negociatat, por do të flasim për të gjitha këto gjëra. The first things to do is to prepare the negotiating framework. What is the negotiating framework? Is the structure of the relationship between Albania and the European Union in the years to come. He will focus on all areas of cooperation with a special focus on the so-called key areas. Fight against organized crime, fight against corruption, reform of a public administration, judicial reform, and the protection of human rights. Pari, është e rëndësishme pra që të flasim pikërisht për përgatitjen e kuadrit negociues. Pra çfarë është kuadri negociues? Kuadri negociues është në fakt struktura e marrëdhënies ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë, kjo strukturë që do të jetë për vitet në vijim, në të cilën do të jenë pra të gjitha fushat e bashkëpunimit ndërmjet BE-s dhe Shqipërisë, por duke u fokusuar apo përqendruar në përparësitë ose prioritetet kyçe, si lufta kundër korrupsionit, krimit të organizuar, reforma në administratën publike, reforma në gjyqësor, pra si edhe mbrojtja e të drejtave të njerëzit. So it's our intention to present this negotiating framework
together with the annual progress report of the European Commission next June. Then it will be up to the member states to adopt it, and if Albania has met the condition of which we will talk in a moment, soon after the presidency, which is going to be Germany in the second half of the year, will call the first intergovernmental conference. And therefore, for the first time, Albania and the EU member states will sit at the same table. Pra që qëllimi ynë është që ne të përgatisim pikërisht këtë kuadër negociues, që do të thotë që ne këtë kuadër negociues të përgatitur dëshirojmë që ta dorëzojmë së bashku me raportin e progresit apo raportin vjetor të Komisionit Evropian në muajin qershor. Më pas do të jenë shtetet anëtare ato që do të vendosin për miratimin ose jo të tij. Dhe natyrisht që do ndodhë në rast se Shqipëria do të ketë përmbushur atë kërkesë për cilën do të flasim pas pak. Pasi të ketë ndodhur kjo, atëherë do të jetë presidenca e BE-s dhe në fakt në gjysmën e dytë të vitit 2020 do të jetë Gjermania shteti anëtar që do të ketë presidencën e BE-s, e cila do të thërrasë edhe konferencën e parë ndërqeveritare ndërmjet Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, pra hera e parë në cilën do të kenë mundësi Shqipëria dhe BE-ja që të ulen në këtë tryezë të përbashkët për këtë lloj konference. So now to reply to question also from journalists that have addressed us. In particular, I want to mention the question from Clesiana Imeri, but also from Fiorella Belesci, Report TV and Ora TV. What are the conditions? The conditions that are set in order for Albania to sit at the Intergovernmental Conference concerning, first of all, the electoral reform that must be adopted fully in accordance with the OD recommendation, ensuring transparent financing, therefore, of political parties' electoral campaign, ensuring also, second, the continued implementation of judicial reform, and in particular, the full functionality of Constitutional Court and High Court. And here, of course, the opinion of the Venice Commission will be taken into account. And finally, finalize the establishment of the anti-corruption and organized crime specialized structure. Therefore, the full implementation of SPAC and MBI. This condition needs to be met. Albania also has to strengthen the fight against corruption and organized crime in cooperation with the member states, including in the area of money laundering, which concern the FATF action plan. This is very important. Tani dëshiroj të kaloj te pyetjet që na kanë dërguar edhe gazetarët. Pyetjet I kemi nga Klesiana Ymeri, nga Report TV, si edhe nga Ora TV. Pyetjet kanë të bëjnë pra kryesisht pikërisht me këto kushte ose kërkesa të cilat duhet të përmbush Shqipëria. Në përgjigje pra të këtyre pyetjeve, do të thosha që në mënyrë që Shqipëria të ulet në këtë tryezë të përbashkët me Bashkimin Evropian për konferencën ndërqeveritare, do duhet të përmbush këto, si më poshtë vijon. Së pari, reformën zgjedhore, të miratuar në mënyrë të plotë dhe në linjë të plotë pra me rekomandimet e OSBE ODIR-it, që do thotë për shembull transparenca e financimit partive politike, fushatave zgjedhore e të tjerë. Së dyti, vazhdimi e reformës në drejtësi, që do të thotë funksionimi I plotë I gjykatës kushtetuese, I gjykatës së lartë, dhe këtu opinioni I Komisionit Venecias do të merret parasysh natyrisht. Së treti do të jetë edhe krijimi I strukturave të specializuara antikorrupsion, pra këtu flasim për SPAK-un, për BKH-n, në mënyrë të plotë pra funksionimi I tyre. Po ashtu Shqipëria do duhet që të fuqizojë më tej luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, duke bashkëpunuar me shtetet anëtare të Bashkimit Evropian, në veçantë edhe për çështje që kanë të bëjnë me pastrimin e parave, dhe këtu plani I veprimit për FATF-n është shumë I rëndësishëm. It will be important, of course, to work also on other areas, like the Council has requested, continuing the work on tackling irregular migration to the European Union, amending the media law in line with the
the incoming Venice Commission opinion. This is also a very important point for the European Union itself. And then working on all the elements that you know well since last September, the Bundestag decision was presented. The German position has been reflected also in these elements. Finally, the area of human rights, protection of national minority, the census law, and the property rights, and other important decision legislation to be implemented. Po ashtu, puna duhet të vazhdoj, pra shumë e rëndësishme që puna të vazhdoj për të gjitha ato gjëra që janë përmendur në dokumentin e Këshillit, I cili flet pra për luftën kundër migracionit të parregullt, shtetasve antar që kërkojnë azil në Bashkimin Evropian. Po ashtu, duhet bërë punë për ndryshimin e ligjit për media, dhe këtu shumë I rëndësishëm do të jetë opinioni I Komisionit të Venecias, pra që do të luajë një rol shumë të rëndësishëm, dhe kjo me qëra fjalë është një çështje e rëndësishme edhe për vetë Bashkimin Evropian. Po ashtu, puna duhet të vijojë edhe për të gjithë ato elemente të tjerë, të cilët janë përmendur që vjet në shtator në dokumentin e Bundestagut gjerman, ku u tregua qartë pra se cili ishte qëndrimi I Gjermanisë. Po ashtu, puna duhet vazhdoj për çështjen e mbrojtjes së të drejtave të njerëzit, për mbrojtjen e pakicave kombëtare, puna për censusin, të drejtat e pronësisë, pra të gjitha këto ligje të rëndësishme. So the first set of conditions that I met will have to be met before the intergovernmental conference takes place. The other areas that I mentioned will be part of the negotiating framework. They will go through the next years of negotiation, and they will be closely monitored by the European Commission that will present progress report constantly during this period in order to inform the member states, but of course the Albanian people. Ai grupi I parë I kushteve të cilat unë përmenda do duhet që të përbushen si fillim përpara organizimit ose përpara faktit që do tulemi pranë atë tryezë në konferencën ndërqeveritare. Ndërkohë që pjesa tjetër do të bëhet pjesë përbërëse e kuadrit negociues për vitet në vijim. Dhe kjo punë do të monitorohet në fakt të ngushësisht nga Komisioni Evropian dhe do të bëhet e qartë me anën e raporteve vjetore të cilat Komisioni Evropian I përgatit tashmë, por do të vijojë të përgatisë në të ardhmen, jo vetëm për të informuar shtetet anëtare për ecurinë që do të ketë bërë Shqipëria, por edhe për të informuar qytetarët shqiptar. Let's go back now to some questions that I think are very important. What has changed since last Tuesday? What comes for us? You are asking as Albanian citizens, what is the benefit? What is the change? And here we have the question from Erri Dervishi, we have the question from Petrit Kripa, but also from Luzim Upi, and other that I thank you very much for the interest. Të kalojmë tek një grup tjetër pyetjesh. Kanë ardhur pyetje prej jush, të cilat kanë të bëjnë me atë pra çfarë ka ndryshuar që nga e marta e shkuar për ne, thoni ju si qytetar të Shqipërisë, pra çfarë ndryshimesh sjell kjo gjë për ne. Këto janë pyetje për shembull që kanë ardhur nga Enri Dervishi, nga Petrit Krypa, por edhe nga Lulzim Ypi dhe të tjerë, dhe dëshiroj t'ju falenderoj të gjitha për këto pyetje. So, as I said in my previous message, now the relationship between the European Union and the Albania has changed. Is not only closed into the stabilization and association agreement, which so far has been, let's say, the contract between the two parties. Now the scope is much higher, is wider, it covers all areas and will give both to Albania but also to the European Union more leverage to, let's say, urge the Albanian authorities
to take reform in the area that we were discussing before. Si që thash në fakt edhe më parë, pra marrëdhënia ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë ka ndryshuar tashmë, pasi jo vetëm kemi kaluar përtej marrëveshjes së stabilizim asociimit, e cila mund të themi që deri më tash ka qenë kontrata ndërmjet BE-s dhe Shqipërisë, tani jemi në një fazë tjetër ku gama është në fakt shumë më e lartë, por edhe shumë më e gjerë, që do të thotë që mbulohen të gjitha fushat e mundshme dhe po ashtu. Në këtë fazë pra të marrëdhënies në cilën ne jemi, si Shqipëria, ashtu dhe Bashkimi Evropian do të kenë në dorë pikërisht ato mundësi që t'i bëjnë thirrje pra të gjithëve në Shqipëri që të ndërmarrin ato reforma, të cilat janë aq të rëndësishme dhe të cilat ne i kemi diskutuar. And it's important for the European Union to be able to ask Albania to speed up certain reform, because the faster the reform will be taken, the faster will be the possibility for Albania to accede to the program that the European Union put at disposal of the member states themselves. And this thanks to the new methodology adopted by the Council 2 days ago. Albania could be phasing in certain program and also in the EU market even before acceding to the EU. Pra shumë e rëndësishme për Bashkimin Evropian që t'i kërkojë Shqipërisë për shembull që të përshpejtojë hapa të caktuar në reforma të caktuara. Kjo për arsye se siç e thash më parë, sa më të shpejta reformat, aq më e shpejt do të jetë mundësia që Shqipëria të bëhet pra pjesë e Bashkimit Evropian. Dhe me këtë gjë, Shqipëria në fakt do të ketë mundësinë edhe që të bëhet pjesë e atyre programeve të cilat janë në fakt pjesë vetë shtetet anëtare të Bashkimit Evropian. Dhe kjo në sajt të metodologjisë së re, e cila u miratua nga Këshilli përpara 2 ditësh. Pra Shqipëria do të ketë mundësinë që të bëhet pjesë e disa programe, madje edhe e tregut të BE-s përpara se të bëhet shtet anëtar. Without the decision of 2 days ago, this would have not been possible. Albanian people could not accede to certain programs in the education sector, in the transport sector, in agriculture sector, and for example, in case of another natural disaster in this country that of course we don't wish at all, Albania as a negotiated country will be able to accede to the EU Solidarity Fund, which has been used so much by the member states, 24 of them, 80 times that there were disasters inside the European Union. In the next years, Albania can use the Solidarity Fund. Pra, përpara se Shqipëria të jetë jo vetëm shtet anëtar, por edhe gjatë negociatave, që do të thotë që pa vendimin që u mor përpara 2 ditësh, kjo gjë nuk do të kishte qenë e mundur. Pra Shqipëria dhe shqiptarët do të kenë mundësi që të bëhen pjesë e programeve teje të rëndësishme, për shembull, për arsimin, për transportin, për bujqësinë, ose një shembull tjetër në rast të ndonjë fatkeqësie natyrore, larg qoftë natyrisht, vendet negociuese si Shqipëria do të kenë mundësi të bëhen pjesë ose të aksesojnë, të kenë qasje në fondin e BE-s për solidaritetin. Është një fond ky i cili u ka ardhur në ndihmë të gjitha shteteve anëtare, shumë shteteve anëtare, rreth 80 herë në fakt në rastin e fatkeqësive natyrore, dhe kjo pra do të ishte një gjë nga e cila do të përfitonte Shqipëria dhe qytetarët shqiptar në mënyrë të drejtë për drejtë. Some of my Albanian friends in these 2 days, they asked me, Luigi, give us an example of what is moving to the next step. And I have thought about an example. I've traveled a lot in my previous functions, and I think that the award program of the airline company is a very good example. When you enter your award program, you are a normal traveler, but after some time, you by traveling, you become a frequent traveler, and then again traveling even more, you become a top traveler.
that's a bit the enlargement process. You enter the process as a candidate status, and Albania did it in 2014, and then now has become a frequent traveler because he has done a series of reform. Now, the faster the next stage of reform would be taken by Albania, Albania will become a top traveler sooner than later. Në fakt, ditët e fundit, shumë nga miqtë e mi shqiptar më kanë pyetur, po, mirë, mund na japësh një shembull që të na shpjegosh pak më qartë këtë që na ke thënë ditët e fundit, për shembull lidhja me këtë marrëdhënie të re ose këtë nivel, një stad të ri në këtë marrëdhënien tonë. Dhe mund t'ju jap një shembull dhe mendova në fakt që nga që unë kam udhëtuar shumë si pjesë të punës time, do të thoja që një shembull i mirë janë ato programet e kilometrave ajror, siç quhen, që kur ti sa më shpesh udhton, aq më shumë kilometra ti merr dhe me to pra ti mund të arrish lloj-lloj të mirash, të themi. Që do të thotë që ti kur bëhesh pjesë e një programi të tillë, je një udhëtar normal, të themi, i zakonshëm. Pas pak kohë, pasi ke udhëtuar më shumë, ti kalon në një nivel të dytë dhe bëhesh udhëtar tjetër, pra i nivelit të dytë. Dhe sa më shumë të udhtosh, mund të shkosh në nivelin e lartë ose top. Pra, që do të thotë që Shqipëria e nisi këtë rrugtim në lidhje me negociatat ose do të themi në vitin 2014 me punën që u bë, Shqipërisë si vjet ju dha statusi i nivelit të dytë, pra të udhëtarit. Dhe natyrisht në sajt të reformave që do të bëhen dhe sa më shpejt të ecin këto reforma dhe sa më shumë arritje të ketë, aq më shpejt do të mund të Shqipëria që të arrijë pra në këtë nivel të lartë, në nivelin top. We receive also many questions on the support that the European Union can give to the rural areas and tourism. Again, here Luzim Upi made this point, but also other friends asking about startups. These are many areas where we will need probably more time to give you the details. But be aware that, for example, in the rural tourism since last year, we have in place one program for 40 million implemented by the EBRD, and now will go even faster, like IPARD in the area of agriculture, being a negotiating country, will allow Albania to move faster, and also in the support to the startups. Just on the 1st of May, we will publish a call for under the EU for Innovation project that will allow startups in Albania to move faster again. Ndërkohë që kemi pasur pyetje të tjera që na kanë ardhur, për shembull nga Lulzim Lupi ose dhe nga të tjerë që kanë të bëjnë me mbështetjen që po jep Bashkimi Evropian në fushat e zonave rurale, të turizmit apo edhe startupet. Do të thosha që në fakt këto gjëra mund të jenë edhe tema të cilat ne mund të diskutojmë edhe ndonjëherë tjetër, pasi vërtet që janë çështje që mund të diskutohen me hollësi. Megjithatë më lejoni të them që në këto fusha ne në fakt japim mbështetjen tonë tashmë, për shembull sa i përket turizmit rural, ne kemi një program prej 40 milionë eurosh, i cili vjet në zbatim nga Bergji dhe kjo do të ecë edhe më shpejt. Kemi i parde në fushën e bujqësisë, sërish këtu do të kemi një ecuri më të shpejt. Po ashtu sa u përket startupeve, që prej datës 1 maj ne do të lançojmë një thirrje në sajt të programit të Bashkimit Evropian për Inovacionin, me anë të së cilës startupet do të mund që dhe këto të ecin përpara më shpejt. Thank you. Let's do again this parallel between question from friends, a question from journalists who are also friends, by the way. I have Elona Gilmi from CNN who is asking me whether the money that you gave for overcoming the coronavirus emergency is a gift or a loan, and whether this money that was given to Albania might be taken away because of the fact that there is a crisis within
the European Union about COVID-19? Atëherë të vazhdojmë ashtu siç e nisëm. Pra, në fillim, me miqën që na kanë dërguar pyetjet, më pas me gazetarët, të cilët në fakt me qira fjala dhe ata janë miq tanë. Kemi pyetje nga Elona Gjylmi e A2 CNN, e cila na ka bërë pyetje në lidhje me pra këtë emergjencë që cilën kemi të koronavirusit dhe nëse fondet e Bashkimit Evropian janë grant apo janë kredi dhe nëse këto para ndoshta do të rrihen fare nga Bashkimi Evropian, meqense vetë Bashkimi Evropian po kalon këtë krizë e cila ka të bëjë me COVID-19. You know that, as I announced the other day, the European Union has pledged up to 50 million euro exclusively for COVID-19. 4 million for immediate needs like the protective personal equipment and ventilator. But there will be 11 million soon to be invested in the area of social protection. What does it mean? It means that we will help with our fund the government in its cash assistance program for the most vulnerable party of the society. And then for a more longer period, the economic recovery, the businesses, the productive sector is suffering now. It needs to be supported. And here we will have 35 million to put at disposal in the next months. Pra, ju e dini se unë në fakt kam thënë tashmë edhe dje dhe pardje, pra që Bashkimi Evropian ka premtuar një shifër prej 50 milion eurosh për ta ndihmuar Shqipërinë që të përballet me krizën e COVID-19-s. Dhe do të ketë një ndarje të tillë. 4 milion euro do të jenë për nevojat më emergjente dhe të menjëhershme, me cilat do të mbulohen blerja e aspekteve të tilla si ventilatorëve që u duhen në spitale, por edhe të pajisjeve për mbrojtjen personale. 11 milion euro së shpejti do të investohen për mbrojtjen sociale. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që ne do të ndihmojmë qeverinë me programin e asistencës së vet ekonomike për shtresat më të cënueshme në shoqëri në Shqipëri. Ndërkohë që pjesa tjetër e pjesa më e madhe ka të bëjë në fakt me pjesën e ekonomisë, pasi bizneset, por edhe prodhimi në Shqipëri po vuajnë tashmë nga COVID-19. Dhe ne do të japim mbështetjen tonë me anën e 35 milion eurove që do të shkojnë pikërisht në këtë fushë. To reply to Elona directly, no, Elona, this is not a loan. This is a grant, which means that the European Union is expressing the full solidarity to Albania. It's not a loan, it's a grant. And it will not be affected by the fact that the European Union member states are in the same situation. The European Commission is taking care in a parallel track of our member states. And to reply to another question from a friend, the money that was pledged by the European Union for the earthquake, you know well, 150 million of grants and not of loans, will not be affected because this money has already been allocated and earmarked for the earthquake recovery. Në fakt një përgjigje të drejtë për drejtë Elona për pyetjen tënde, përgjigja është që jo, këto para nuk janë kredi për Shqipërinë, por janë në fakt një grant. Pra, Bashkimi Evropian po shpreh solidaritetin e plot me Shqipërinë në këtë moment të vështirë. Pra, edhe një herë nuk janë kredi, janë grant që jepet Shqipërisë. Dhe nuk do të ndikoj këtu fakti që vetë shtete anëtare të Bashkimit Evropian po kalojnë këtë problem kaq të vështirë me këtë virus me cilën po përballemi të gjithë. Pra, ajo që dëshiroj të them është që Bashkimi Evropian në të njëjtën kohë, pra po merr masa paralele edhe për vetë shtetet anëtare
Dhe edhe një përgjigje për një pyetje tjetër që më është bërë, nëse fondet që u premtuan për tërmetin do të preken, të themi në thonjza, për shkak të kësaj emergjence. Jo, dëshiroj të them që të gjitha ato miliona euro që janë premtuar në formë granti, pra do të jepen ashtu siç janë premtuar, do të jepen të tilla dhe nuk do të preken. 50 milionë që po jepet për COVID-19 është tjetër dhe ato që u premtuan në konferencë janë të tjera. And to reply to Sabali Gili, who was asking me how transparent will be the EU assistance for the earthquake and COVID-19, I can reply to you, Sabali, that it will be highly transparent. We are sitting as a European Union, but also the other international partners, in the State Commission for Reconstruction, where we have access to all the documents that concern the implementation of these funds, and this will allow us to follow closely how the assistance that has been granted would be implemented on the ground in the next months. Ndërkohë që dëshiroj të përgjigjem një pyetje që na ka dërguar Sabali Gjyli. Pyetja ka të bëjë me atë se sa transparente do të jetë asistenca e Bashkimit Evropian si për tërmetin ashtu dhe për COVID-19. Në përgjigje të pyetjes dëshiroj të them që do të jetë tejet transparente, shumë transparente. Ne jemi pjesë, pra ne, Bashkimi Evropian, por po ashtu edhe partnerët ndërkombëtar, jemi pjesë të Komisionit Shtetëror për Rindërtimin, ku ne kemi çënëse të plotë në dokumentacionet e ndryshme që tregojnë pra se si do zbatohen dhe si do edhe po zbatohen këto fonde. Pra ne po e ndjehim këtë çështje nga afër dhe do të shikojmë pikërisht se si do të ecë ajo edhe gjatë muajve në vijim. Now I would like to thank all those friends who have asked also personal questions concerning how I am, how my family is, how the people that work with me here in the delegation are experiencing COVID-19 in Albania. First of all, thank you very much from the bottom of my heart to ask for this. We are coping fine. We are working, I am personally working every day because this is a very important moment for Albania, therefore is a very important moment for EU delegation. But as every office, we have scaled down the presence of our staff. Only essential staff is present in the office. All the other staff is working from home in a so-called teleworking, also to take care of their kids that are staying at home in this period. So we are living this crisis as the Albanians are doing, taking into account, of course, the responsibilities that we have. Ndërkohë që më lejoni që të falenderoj në mënyrë të veçantë të gjithë ju që na keni bërë pyetje ose më keni dërguar pyetje edhe paksa personale, pra se si po e kaloj unë dhe familja ime këtë krizë, se si jemi ne, po bashkëpunëtorët e mi në delegacionin e Bashkimit Evropian, pra si po e përjetojmë ne pikërisht këtë moment të vështirë të COVID-19-s. Së pari më lejoni të them që dëshiroj të falenderoj nga zemra për këto pyetje personale dhe për këtë kujdes që keni treguar. Ne jemi këtu për të vazhduar punën tonë, unë personalisht po punoj çdo ditë dhe kjo është shumë e rëndësishme për Shqipërinë, që do të thotë që ky është një moment shumë i rëndësishëm edhe për delegacionin e Bashkimit Evropian. Megjithatë, personeli në zyrë nuk vjen në punë, jo i gjithë personeli, natyrisht që kemi vetëm personelin fare më thelbësor që duhet, pra të gjithë të tjerët punojnë nga shtëpia ose ajo që ne i themi pra teleworking nga shtëpia, kjo edhe për arsye sepse ata duhet kujdesen për fëmijët e tyre. Pra ne po jetojmë në këtë kohë krize pak a shumë si të gjithë shqiptarët e tjerë, duke marrë parasysh të gjithë përgjegjësitë që ne kemi. Let's come back to the question on, we are receiving, by the way, a lot of questions live. This, of course, it makes us happy, but I'm not sure that we'll be able to reply to all of them. I would like to thank you, of course, for following up, for being here with us. I'm sure that we will be able to have another session
in the next days in order to reply to all these questions that are coming. Artan is asking, is there a difference between North Macedonia and Albania in the council conclusions? Atëherë në fakt siç e dini edhe ju, meqense jemi live, në fakt po na vijnë edhe pyetje tani drejt për së drejti. Dhe jam vërtet shumë i kënaqur që po ndodh kjo gjë. Megjithatë nuk e di sa do të mund të përgjigjemi të gjitha pyetjeve që ju po na dërgoni. Megjithatë më lejoni t'ju falenderoj shumë që po na ndiqni, që po qëndroni këtu me ne, që po na i bëni gjitha këto pyetje dhe ju premtoj që do të jemi sërish së bashku në një seancë tjetër gjatë ditëve në vijim në mënyrë që unë të kem mundësi të përgjigjem të gjithë pyetjeve tuaja. Megjithatë pyetja e radhës na ka ardhur nga Artani, i cili thotë: a ka ndonjë dallim sa i përket pra çeljes së negociatave ndërmjet Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë? I want to tell to Artan the following thing. North Macedonia was given the status of candidate in 2005 and was for the first time was given a positive recommendation by the European Commission in 2009. Albania has been given the candidate status in 2014 and the first time positive recommendation in 2017. You see the difference of time, but at the same time the two countries reach this line together. But Albania has started this process later, so it is inevitable that there are things to be done. And this will have to be done in the time we said. But it was very important as a political message given by the member states and by the European Union that the two countries move and reach this line together, despite the different time of this process, as I mentioned before. Ndërkohë që pra për pyetjen tuaj dëshiroj t'ju them që Maqedonia e Veriut, ose t'ju kujtojmë më saktë, e ka marrë statusin e vendit kandidat në vitin 2005, ndërkohë që hera e parë që mori rekomandimin pozitiv nga Komisioni Evropian ka qenë në vitin 2009. Ndërkohë që Shqipëria e mori statusin e vendit kandidat në 2014, ndërkohë që hera e parë që mori rekomandimin pozitiv nga Komisioni Evropian ishte në 2017. Pra ju mund ta shihni vetë këtë dallim në kohë ndërmjet të dyja vendeve. Pra, edhe pse vendet kanë nisur rrugtimin e tyre në data apo vite të ndryshme, ato arritën në të njëjtën vijë në të njëjtin moment. Pra, Shqipëria filloi më vonë dhe është e paevitueshme pra që ka ende punë për të bërë, dhe ashtu siç e kemi thënë, është shumë i rëndësishëm edhe mesazhi politik që është dhënë që në fakt të dyja vendet të ecin së bashku, por edhe të arrijnë atë vijë pra të përbashkët së bashku pavarësisht punës që duhet bërë. Let's move again to some question from journalists. This time I have to ask Lisena to translate to me the two questions asked from Ergis Gjensaj from News 24. Dhe tani kalojmë prapë tek gazetarët Ergis Gjensaj nga News 24 dhe vetëm do t'ja përkthej ambasadorit pyetjet të cilat janë në shqip. So the first question is about the Albanian government having adopted a financial package to deal with the situation, and whether you believe that this is sufficient when the facts on the economy are going to be quite adverse and there is going to be high unemployment. And the second, the concern of Albanian citizens about Albanian citizens who have been left outside the borders of Albania because of the closure of borders. The first one on the economic plan, I think that the economic plan presented inevitably have to be accompanied by the support, and this is what we are doing, as I mentioned to you before, in two stages apart from the immediate intervention on health sector. We are going to help the family who are vulnerable with cash assistance, and also, very important, in the medium term, the business and the productive sector, with 11 million and 35 million. Së pari
t'i përgjigjem pyetjes që ka të bëjë me planin ekonomik. Pra, në fakt ky plan ekonomik është prezantuar tashmë nga qeveria dhe që duhej që të kishte pra edhe mbështetjen e vet, dhe kjo është një gjë me cilën ne po merremi. Kam folur pra pikërisht edhe për fazat e ndryshme dhe atë mbështetje që ne po japim. Thash pra që mbështetja e menjëhershme që ne do t'japim ka të bëjë me sektorin e shëndetësisë, me pra ventilatorët e të tjerë, ndërkohë që e dyta do të ketë të bëjë me ndihmën që ne do t'i japim me asistencën me cash, me para në dorë, pra që do të jepet pikërisht për stresat më të cënueshme dhe më në nevojë në shoqëri. Dhe treta ka të bëjë me aspektin afatmesëm, e cila ka të bëjë me sektorin e biznesit, si dhe me ato të prodhimit, pra për të dytën dhe për të tretën bëhet fjalë për 11 dhe 35 milion euro përkatësisht. On your second question, I am aware that the Ministry of European Integration and Foreign Affairs is taking care of this. I've spoken with the acting minister, with the other people involved, and I understand that they are looking into the way to take care of the Albanian who are stranded or living abroad in this situation of crisis. Ndërsa në lidhje me pyetjen tuaj të dytë, dëshiroj t'ju them që në fakt unë kam qenë në kontakt të vazhdueshëm me Ministrinë e Integrimit Evropian dhe të çështjeve të jashtme dhe e di pas bisedave që kam pasur me ministrin në detyrë, por edhe me të tjerë, që të gjithë pra po shikojnë mënyra se si do të mund të ndihmojnë qytetarët shqiptar që kanë mbetur jashtë kufive të Shqipërisë. Let's move on. I want to come back on more concrete questions that were asked by some of our friends. For example, Ridvan Oti was asking me whether we were aware that in Albania the issue of industrial property, which is under Article 73 of the SAA, is openly violated. Tani më lejoni që të kaloj të disa pyetje të cilat unë do t'i quaja edhe më konkrete të themi. Për shembull, kemi një pyetje nga Ridvan Hoti, i cili më pyet, zoti ambasador, a e dini ju që në fakt në anene 73 i MSA-s, i cili ka të bëjë me pronësinë industriale, shkelet në mënyrë të hapur. So I want you to know that Ridvan, that we are aware of the situation. This is part of our political dialogue, and we mention this situation constantly in our annual report. It's very fortunate coincidence that just today the European Union has launched a call for a twinning on strengthening the protection and the enforcement of intellectual property rights. And this will increase our support, the European Union support, to the public authorities in charge of this. So this also shows that in this period we will continue to do our effort to push forward the work in support of the Albanian people. Ndërkohë që dëshiroj të them, Ridvan, që ne e ndjekim situatën nga afër. Ne e dim pra se cila është situata, kjo çështje për cilën ju na keni pyetur, është në fakt njëra nga pikat që cilat ne i diskutojmë pra si pjesë të dialogut politik dhe që e përmendim nga hera pra në mënyrë konstante edhe në raportin ton vjetor. Ndërkohë që është edhe një rastësi, do të thosha unë, fakti që sot, pikërisht sot, është lançuar edhe thirrja e cila ka të bëjë me një projekt binjakëzimi pikërisht për çështjen e mbrojtjes dhe fuqizimit të drejtave intelektuale, gjë e cila do t'i jap ndihmës të drejtë për drejtë Shqipërisë pra nga Bashkimi Evropian në lidhje me këto çështje dhe ne do të vazhdojmë të ndihmojmë në këto përpjekje që do të vazhdojë të bëjë Shqipëria në të ardhmen. I want to give a short answer also to Admir Doda, who is asking us whether the NGOs are included in the financial support scheme.
Dëshiroj po ashtu që t'i përgjigjem dhe Atmir Dodës, i cili dëshiron të di nëse OJQ-t do të jenë të përfshira në këtë skemë mbështetëse të Bashkimit Evropian. This is very important for me because the role of civil society in Albania is crucial. And I have received the letter of the 64 NGOs who have written to the government, and they copied us, and we will look into that in order to understand whether there is room for a civil society organization to be involved in concrete project in this period. Dëshiroj të them në fakt që kjo pyetje është një pyetje shumë e rëndësishme për mua. Kjo për arsye sepse për ne, për Bashkimin Evropian, roli i shoqërisë civile është jetik, është kyç. Dhe kam në dorë edhe letrën e 64 OJQ-ve, një letër pra të cilat këto OJQ ja kanë dërguar qeverisë shqiptare, ne jemi kopjuar në këtë letër dhe ne do të vazhdojmë ta shikojmë me vëmendje këtë çështje për të parë se sa hapësirë do të ketë që OJQ të jenë të përfshira në mënyrë konkrete në këtë punë e cila do të vijojë të bëhet në të ardhmen. My colleagues are telling me that it is probably time to wrap up. I want, however, to take the last questions from Ervini, who is asking me how I am and how my family is doing. And I want to tell you, I am fine. My family is fine in Italy. And we, as every family in this moment, we try to keep close to each other and to observe the rules and instruction that the public authorities are giving us. The more we observe this rule, the more we stay at home, the slower would be the curve of the infection. So I am applying this rule every day, and I invite you to do the same. Ndërkohë që kolegët e mi po më thonë në fakt që koha ka ecur dhe ka ardhur tashmë koha që ne ta mbyllim këtë seancë, por më lejoni që në mbyllje të marr pyetjen që më ka dërguar Edvini, i cili më ka pyetur thjesht se si jam unë dhe se si është familja ime. Dëshiroj t'ju them që unë jam mirë, po ashtu edhe familja ime, në Itali ne jemi mirë. Po bëjmë atë që bëjnë të gjithë, që mundohemi të qëndrojmë pranë njëri tjetrit, pra sa më shumë që mundemi në këto ditë të vështira, por mbi të gjitha ne po respektojmë rregullat që na kanë caktuar autoritetet. Sepse unë besoj që sa më shumë të respektojmë ne rregullat, sa më shumë të qëndrojmë në shtëpi, aq më e ngadalë do të jetë rritja e kurvës për cilën kemi dëgjuar pra të gjithë. Ndërkohë që dëshiroj pra t'ju them që unë kam vendosur që t'i respektoj të gjitha këto rregulla, ju bëj thirrje po ashtu të gjithëve, çdo individi që të respektojë rregullat që na kanë kërkuar autoritetet publike, pasi kjo është në të mirën e të gjithëve. Faleminderit. With this, our friend, we close this live session. We thank you all for having followed us. I will make sure that we can have another or other session like this in the next weeks. Please follow us on our social media, on Twitter, on Instagram, on Facebook, also on my personal account, if you like to see how we are going to organize and how we are going to continue to support Albania in this period. Dhe me kaq miq them që ta lëm këtu pra këtë seancë të parën tonë. Faleminderit shumë që na keni ndjekur dhe shpresoj që do të jemi bashkë edhe herë të tjera në të ardhmen, jo vetëm një herë, por disa herë të tjera në të ardhmen. Faleminderit pra që na keni ndjekur dhe vazhdoni të na ndiqni në Twitter, në Instagram, në Facebook, qoftë edhe në llogaritë e mia personale, sepse besoj që në këtë formë ju do të mund të shihni se si do të vijojmë ne të japim mbështetjen tonë për Shqipërinë, sidomos në këto ditë të vështira. So I thank you, Lizena, shumë faleminderit, and I would like to say miro pashim to all of you. See you next time.